Kryetari i degës së Partisë Demokratike në Durrës, Osman Stafa, në dalje të tij për para mediave ka denoncuar miratimin e buxhetit të bashkisë për vitin 2015, si një buxhet të miratuar në mungesë të plotë të transparencës dhe cilësuar atë si një buxhet të dobët larg interesave qytetare në shërbim të kryebashkiakut Dako. Partia Demokratike del sot para jush duke denoncuar farsën e menduar dhe të ideuar nga kryetarin e IKE, Zoti Dako, përsa i përket miratimit të projekt buxhetit të vitit 2015. Arsyet e qëndrimit Partisë Demokratike janë sepse këti projekti i mungoj një transparentës e plot në lidhë me qytetarët, me mediat, me grupet e interesit. Në munges të këtyre konsultimeve, të këtyre kontakteve, të këti debati, unë ju shtoj një pyetje juve të dashur gazetarë. Kujt i shërben ky projekt buxhet? Interesave të kryetarit bashkisë në IKE? Atyre po ju them juve, këto janë farsa që si shërben as qytetarit, as biznesit, as qytetit. Denoncoj para jush. Tek zyri i shpenzimeve operative, 56% e shpenzimeve operative të këtij buxheti shko në shërbim të administratës së Zotit Dako. Ku janë shpenzimet që planifikohen përsa i përket shërbimit ndaj qytetit dhe qytetarve? Përse nuk është përfshirë pothuajse zero investimet për turizmin, arsimin, kulturën dhe artin? Zërat të cilët trumbetohen thjesht formalisht më të madhe si suksesat të jashtëzakonshme të bashkisë së Durrësit. Është nga buxhetet më të dobta. I krahasuar me 2012-ën, ju bëjmë dije që është afërsisht mbi 25% më i ulët ky buxhet sesa buxheti i 2012-s. Buxheti miratuar i Bashkisë së Durrësit për këtë vit ka vlerën e rreth 1 miliard e 730 milion lekëve dhe krahasuar me atë të një viti më parë rezulton se ka ulje në investimet publike dhe rritje në shpenzimet operative dhe administratës.